Ky emision u mundësua nga Përshëndetje miqtë dashur të Tribuna Channel, po takohemi edhe një herë në emisionin tonë si në shtëpi. Jemi këtu me një atmosferë festive të dekoruar shumë bukur nga Perla Events. Mos harrojmë dhe sponsorët tonë të tjerë Meka Foods dhe Dugato Dimantova dhe vazhdojmë në musafir. Patjetër. Miqtë dashur, është koha për të prezantuar musafirët e mi. Me neve janë sot Vlera Jusufe, i vogli Malfe Taho, Buna Fejzullahu, edhe Ariana Fejzullahu. Shpia plot, mirë se keni ardhë. Mirë se gjetëm. Buna, mirë se ke ardhë. Buna, mirë se ke ardhë. Mirë se ju gjeta. Vlera, si je? Mirë, faleminderit dhurata. Faleminderit që keni gjetë kohë me ardhë në emisionin tonë si në shpe. Faleminderit që na ftove edhe përgëzime për emisionin, se shumë i mirë. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit Ariana. Edhe, që ka po pregadisim sot? A e din fëmijë tonë që ka po pregadisim? Më po du makarona. Makarona, mmm. Kemi do makarona shumë të shishme. A i pregadisim bashkë? Po. Okej. Mali, ti që ka po dënë? Makarona. Edhe ti së dënë? Okej. Krejt fëmijë ti dojnë makarona, të që na kemi zgjidhë Marionën. Me mish. Me bo makarona, që kë me mish. Me mish. Makarona edhe... Mos të lojmë shumë thotë, veç makarona, po e bojmë edhe një supë. Edhe një supë kremë. Atër, s'po hupim ku, piqesim për bërë, sa dhe po këthejemi për sëri. Jemi këthyër për të vazhduar. Edhe, që ka po pregadisim? Ma herë të thamë që po pregadisim supën? Po, në fakt, me qënë se po afrohemi në sezonin e dimnit, supat janë shumë të mirë se ardhëna në gjdo shtëpi. Edhe... Po përgatisim një krem supë. Kjo supë përgatitet me çfarë do lloj perimi që ke në shtëpi për shembull. Në këtë rast ne po e bëjmë vetëm sa është i domosdoshëm selino. Okay. Duhet me qenë patjetër selino, ndërsa të tjerat s'ka problem për tjerat. Si, po. Kështu që na po bëjmë me dy patate, dy karrota ose jo. S'po i them unë, për bërë se të thot mali. Ndërkohë tjetër, Ariana, si gjithë? Na kemi vendosë me bu makarona. Se bunës i pëlqenë shumë makaronat. Atëherë e kam e pasë mishë të bardë. Mishë atë pëlqenë? Mishë, buna. Shumë? Huder, baziliko, edhe një sosë domate me baziliko. Edhe e njëllë? Peperimeve diçka? Jo, nuk do nja me përdorë, këto do të mbesin vetëm këto. Perimet të amaron Arianës, kështë që kemi perimet të kemi në tjetër në në perimet për i përdori unë supë, ndërsa Ariana për bënë pasta. Shumë mirë, Mali, apo në ndimon di qka me bo? Apo në tregon supa që e maron mami shumë shpesh për ty, qka për më bënë? A din me maron supë. A din të e? Me qka e maron supën të e? Mare këse sikur e sikur vërtetë është. Sikur e supë e vërtetë është ta? Edhe na kemi me bo buna që tash një supë të vërtetë. Edhe shumë që ndashme. Mali, apo më tregon me qka kemi me bu? Supën. Me qka? Me dy patoten, dy karotan, selino. Edhe një selino, dy selino. Edhe dy? Edhe dy qip. Dy qip, a dy puri? Puri. Puri janë këto. Edhe gjithashto është një kockë me... Për sup? Po, kockë për sup edhe tre thelba hudër. Kjo është i pas dëshirës, kush i pëlqen hudrën. Neve na pëlqen shumë mua dhe malit hudra, kështë që e përdorim shumë. Shumë mirë, edhe qumshin. Edhe qumshin për me bo taman krem. Taman për krem edhe... Hajde po fillojmë, qka na duhet tash? Neve na duhet një tigan, një tenxhere nëse ki dhurata. I kemi, do të komoditet, i kemi shumë mira. E madhe, e mesme, e vogël? E mesme. Ashtë që kjo? E mesme. Okej. Edhe një tenxhere. Një hutër. Nga komodita hum, edhe këto atë mesme përbësaj, ama të madhe? A të madhe. Okej, se makarona po bëjmë shumë, nësë një më shumë. Edhe një tenxhere, ama të që kjo? Edhe për mu një tenxhere. A mjafton? Po, besoj që po. Okej.
Edhe tash po fillojnë. Po fillojnë. Jo, se unë kom ju këqyrë dhe tani këto receta unë tani vaj shpitalin ku shkoj. Ka mundësi edhe ti ka kemi sa dush. Ose tregona ku i ke vendin, po e marrim vesh. Çfarë? Mund duhet një pikë. E madhe e vogël, e mesme. Po, zemër ti. Po ndonjë që pja vjedhën një çështu. Po ta vjedhën. Ah, okay, si pas në dros se kemi dy. Vera më ka marrë të dyja. Sosin e kaluam. Kështi ke avën. Buna, hajde apo ndihmon tash? Buna, ata japim një karrot ty me qëro? Po, zemër. Çe. Veç me thik bremal është pak. Që qështu dush me gry pak, okej? Okay? Që qështu? Ose qështu? Që me qështu, bravo. Që edhe bu nëse ja efer një karot, andam një mën? Unë e pi pas shrajtë një karot. Dorata. Po. Po, zemë, shuajnë... vish kujdes, kujdes dorën. Po. Temperaturën. Vish, qërëm mu vish. Ti, për t'i gamë? Vish një herë. Qërëm? Qështu? Qështu? Edhe makaronat. Po. Se s'ka nevojtë ja hekim i kemi do makarona që në kanua super të mira, super qishme. Edhe i kemi disa loje, apo do me dredha, apo dredha. Jo, pa dredha. Okej, falim. Një, dy, paketime. Makaronat i kemi nga Ducato di Mantova. Edhe, që kjo, a me lëshu edhe po. Garin për ty? Po. E të njërën? Po. Duhet me mbush me uj. Po, okej, sa? Gjys litre, një litre? Gjys litre. Super. Apo din me qiru? A do në me të dimu? Qëra? A dush me e qik në vure? Po, mere të ashti këta me dorën e djath, edhe ka dorën të dorën majtë. Bravo, Molly. Hajde tjetër të ashtë djath të njështë. Ose tjetër. Prej posht në ashtë. Shto. A? Vëllë kujdes, kujdes. Umsove? Hajde të probojmë. Okej, okay. E kemi shumë. E mësu me qiru karota. Që ka dorën? Shumë. Karota, vëllë kujdes. Me qenë temperatura shumë e nalë. Po. E nalën pak. Ok, falem diri. Përsa, jemi musafirë të ashtë një po. Vësh, po e mbush edhe. Kem të e mbush njëherë një të njëre matë madhe. A më se jo mus me prej? Hmm? A më mus me prej? Jo, njëherë mus me prej, po vësh peqirojmë. Shto, peqirojmë. Ok, po di. Po djenë me qiru, bravo. Apo më tregon sa vjeti ka buna? 5. 5, a shkon të kopshte, a të shkolla, atë që edhe, a ku shkon? Dekokshte. Qysh ka lënë atë dekokshte? Edhe a ki shoqe dikon më të mirën? Po. Ka një ki shoqe? Si Berta. Ah, sa vjeti ka li Berta? 6. Ma e mollë, si ti është. E, apo më tregon, a ki vla edhe motor? Mhm. Sa i ki? I kam veç 2. Veç 2 i ki qka? 2 vla, 2 motor? O një mbas me erën, qike e veqartë është djallë. E veqartë është djallë, okej. Okay. E apo më tregon tash për ata shikues që nuk i din. Ka një ki bapti? Ermoli. Qili është Ermoli? Babi jam. Babi, që shë kam bi jamrin? Fizullon. E, qka bon Ermoli? Këndon. Këndon. E, cila kongë të pëlqen të Ermolit mas shumë ti? Se di. Hai Mali. Hai Mali, hai Mali, Mali, pëlqej ka Hai Mali. Ku jemi me procedura? Montazh. Apo do të bëjmë në periudhë? Okej, hajde vlera. Në fakt un çu çu në çet mënyrë veç i grim perimet. Mhm. Po na çet të ujin atë. Apo pak ujin e perimeve këtu te më fal, po s'është problem. Që e largova pak. Kom qarë, adin qysh, atë e marrën e këto, po, po i grik, qik nej, edhe më ndej qas. A po. Bën me nalë kri? Po. Se këto duhet me qenë shumë... Po. Qa, pe largoj. Shtu pe bëjna një hudër, mm-hmm. Një thelb të hudrës, vetëm sa mi bën shije. Okay. Por në zemë. Nëse don, e kom një fare elementi në të kuzhinës që i bluim kështu hudrat krejt. Ta të prish punë, edhe që shumë të bëjnë. Shtu t'i lartoj. Falemderit, tash edhe karotën, po e... Falemderit. Ariana, ku je në kuzhinën? Dorota, mirë jam. Me të e marë parasysh se i kam edhe 3 fëmijë. Qa, shtu, si nonët? Po, si nonët. Jo mësu bajage shumë mirë, s'kam ditë kur jam martu. Normal, po tash me kalimin e kohës, çdo ditë e bubuna ma e mirë në kuzhinë, kështu që mirë, si jam keqë. E, për ka tradicionale, apo më duket po, që me do pite e me do... Po, po, mirë jam. Shumë mirë. Si jam pra, kur po, pas në nevoj për nëjë pite kështu... Kur dush... Po, më isha ma në safer shlirë. Pa, tjetër e edhe në mantia. Edhe në mantia. Edhe në mantia. Edhe ma mirë. Edhe ma mirë. E te vlera? Edhe unë jam një kuzhinjere shumë e mirë. Ma alim kritikon shpesh se...
Kam shumë dilema që kam e përgadit. Okay. Atë probleme. Atë probleme kemi gjithë, sidomos për neve. Edhe shpesh më dëgjon. Kur duk thjemi për punë. Shpesh më dëgjon edhe më thot, mam, kone thirin telefon, kuna e lype një recet. Zakonisht kontaktoj me motrat e mija, dhe motra jam është shumë e mirë në kuzhin, edhe e thras ato për më të regu. Por nuk është që nuk i bëjnë. Ndo një risi. Po. Ta shte pyqin pak malin. Tjertë më thonë që përgatis mirë, kështu që... Shumë mirë. Shumë mirë, me rëndësi është tjertë me thonë edhe pjatat në fund mos më ardhë pjatë për më ardhë të zbrasta. Më zbrasta. Jo, me qenë të zbrasta në fund, kur ti merë pjatat du të me qenë ah, të zbrasta. Malë, që është po të shkojnë puna me qërimin e patateve? Mirë. Apo më tregën të në shkollë je? Unë të bërë rektar. Po, e, edhe je në klasën e? Dytë. Shumë mirë. Tash, apo më tregën ti djali kujt je? Se ma herët ajo qika buna tha, jam Voj, Zahir Mal Fizullahut, po ti djali kujt je? Ja një svetohut. E kush është e një svetohut? A? Ka qenë për dole, se nisi. Po tash nuk është, edhe Malit nuk i pëlqen kjo gjë që tash më nuk është. Se? A ki qep me babi dhe me lujt gjithë më në futbal? Po. O, e ti kur tritë është i madhë, që a ki më bo? A ki më bo si babi? Po. Edhe, ndoko që e kom pa mami e ka qitë para dhe ditë në Facebook një fotografi, i ke pas 5 fjali që i ke shkrujt në gjuhën Shqipe, po krejt fjalit kishën qenë me futbol o malj. A thu pse? Që më pëlqen shumë futbol dhe i kom marrë disa ideja për... Për futbol? Mi shkru. Mi shkrujt për futbol. E kush ka fitu dhe kush ka hup? Reale. Reale ka hupa? Jo, s'ka hup. Jo, ka fitu Rallin, falë, Rallin ka fitu. Me cilën ekip je? Me Rallin. Bravo. E kur të rritë që ma, ka kishef me lutë për Rallin? Po. Bravo. Të urojnë shumë suksese. Edhe pytet lutë na, kon ka qef me pas trener? Ha, kon ki qef me pas trener? Ronaldo. Ronaldo. Sa ka mu plak diri në atë ko. Po, edhe ka mu pas mundësi më bo treneri i Malit. Okej, bëfsh ma i sukses shumë edhe ma i fort se babi, pra. Pan që është? Domatina, po shoh që kemi me përdorë në pasta, në makaronat e bunës, a biqoj makaronat e bunës? Buna është me qërimin e karotës. Ua, masterpiece buna, shumë bukur përdo këtë karota. A pja jepëm ta shtetës vlera me përdorë karotën e këtë supa? E, kom përdorë, ne. Apo? Oke, hajta ma dhe një, buna. Falim derit, shumë që më këndinë. Falim derit, buna. Brata, më falla, bën. Që një sekundë. Pak me lëshu. Po, temperaturë shumë të vogël, i qesëm domatinat. Qështë? Edhe domatinat pa i prej? Po, i prej i patës. Po, zemë gjusa, okej, shumë mirë. Êshtë recet shumë e letë. Po. Po, shumë e sheshme me... Po, me konsumu. Po. Pesho përbërë që në sasi të vogël edhe po mdoqët i kemi shumicën në shpe. Shumë që s'pas kemi nevoj me shku me mbate diqani, me dje diqka po, edhe shumë mirë. A ju ndimojnë fëmija në përshpe kur të pregadis një qatë? Pyte një fëmijt. Te, a ju ndimojnë mamit kur pregadit në shpe? A nash ta ki qef veç me futbol, me marë, me bo diqka. Kjo ka qef veç t'gatshme, Malje. A po, mu ullë të tavolina edhe me vogë. Po, edhe nëse ka diqka brumra, po. A, atëherë po dashka me shku të teta Ariana për mantia. A t'ka thirë teta Ariana në erë mantia? A ke hongër malë mantia të one? Po. A janë t'mira? A janë t'mira? A banë kërë shkonë herën të të në marë dhe mu, se shumë më pëlqenë. A? E banë? Banë, po atëherë bënë të ftofta. A, bënë të ftofta atëherë. Dhe risat, bështë të e ftofta. Vlera, po mdoqët që t'je përbërës të veq i keqit? Po, one e kryva veq duhet mu zitë ashtu jo shumë, dikur rrës 15-20 minuta, nuk ka nevoj ma shumë. Muzikë komplet përbërës? Po, edhe këtë kockën e pulës, Mali duhet me vendosë, po. Nuk ka problem, mundesh me vendosë edhe veq në ujë, e mandemi a këthi perimet, po, ku do që jaqet nuk ka problem. Hajde, Mali. Ani, ti që tash kemi bu edhe ti, kemi vendos pullën atë kur në përgjit. Që tash buna. Që shto? Apo më tregon për përbërzve edhe njëherë që ka përdore, se... Do me thonë... Do është ashikus, kemi qenë të bisedu në tjetër në anë edhe si kam pak për përbërzve. Përdora pure, selino, karot, patate, edhe brokullin e qes 5 minuta
Para se, para se me përfundu, për shkak që brokoli nuk ka nevoj ma shumë se 5 minuta muzik, kështu që... Po shu edhe hudër që të që ke qenë, ke qenë 3 thelba kështu pa i, pa i gri, pa i... Po. Pa i pre? Pa i pre. Okej, okay. Se mandej ka me him blender komplet? Po, mandej futen krejt në blender Sorry. Edhe kështu që s'ka nevoj me i gri. Edhe Arion, Arion, pak Arion, Arion. Qita pak ujen këto. Tash po ujen për me gjej makaronat, shumir. Makaronat. Me dikush i qëtë vaj, vaj. Nuk, nuk e përdori vajen. Po. Okay. A talon njëre? Okay, shumir. Edhe mandej mund është me hongër? A bën shumë shpesh pasta edhe fëmija... Zakonisht fëmijëve ju pëlqejnë pastat. Si çdo fëmijë tjetër që i don. A eksperimenton shumë në përbërës? Po zakonisht që po, se masi jon... Edhe ju bën më ndryshe, më ndryshe, masi bën shumë shpesh. Apo duhet diçka? Makaronat? Po, i morë makaronat, kujlo. Qe, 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 qe. Dukak o dyman, të bam. Ej, bukuroshe, kush hanë mas shumë ti në familje? Kush hanë mas shumë? Nuk të kujtohet kush hanë? Babi. Babi hanë mas shumë ti. Okej, okay, edhe babin kemi me thirë një herë tjetër në emision, edhe kemi me pytë prej fëmijëve, kush hanë mas shumë ti prej fëmijëve? A hanë Buna? Jo. A Arti hanë? Mali zemër. Babi. Okej. Okay. A vllajët, a motra hanë mas shumë se ti? Cile hanë mas shumë? Mm. Ti hanë mas shumë ti. Shë, unë e dita që ti hanë mas shumë ti. Vrata ta që kemi bazilikën. Po. Veç po gri. Te po i gati, ona. Mm-hmm. Shumë mirë. Kjo është vetëm fond sa mi dhon aromë, mm-hmm. shije makaronit. Po. E ka një aromë që po më dogët këtë fëmive ju pëlqenë, po. E thënë shije në zdo ushqime. Pulla apo përdor veç pak, apo po qesim hala, se po më dogët që kemi shumë... Okej, okay, së është problem. Buna. Veç... Se dhja ma këllëshu që ta jo? Po, veç është pak, më dhe se dënë më me arrit pak. A të rriti? Ke vishëm edhe me mbullu me diqka, nëse ka nëjë ka përë. Po zihet, po zihet. Ku jemi me procedurën që tash ka përqesim? Që tash përqesim ishën e bërë. Po, hajde ju, hajde ju, hajde ju fëmijët në ndrimu në diqka. Supa jamë është. Apo marojmë diqka të shishme na për fëmijët. Në më du në mullë. Ti përdo në mullë? Po, me qësi mullë. Me qësi mullë, edhe. Edhe ti përdojnë me mullë. A i qësi dy mullë atra edhe një portokall? Po. Ok, qësi dy mullë edhe një portokall. Edhe përbojmë një langë të trosh. I thonë smoothie, a din qka është smoothie? I thonë smoothie. Po, smoothie. Edhe po hajmë, po pim, po pim, po hajmë ka një smoothie. Po, po pak, edhe pak biber. Po hajmë ka një smoothie. Po pim edhe po hajmë. Po pim edhe po hajmë ka një smoothie. Po. E hajtë tash me më A e keni mësu ndo një vjesh ose ndo një këngë për vitin e ri aty të shkolla? Mësën së mësën. Hmm? Kur zësë për mësëna? Mësën një vjesh. Haj, cëllë ma një vjesh. Sidim. Ja, ja, e ti. Ba si kom su. Oke, ajë. Kom hitë që e dhe e vjeri. A bë në ngër një mullë kështu se. Bë në ngër një mullë kështu? Që? Të buft mirë, a bëdo në dhe të një mullë kështu? Jo. Jo, të për të spedam. Ta është tregom, kush është mashiri ato të shpia? Është Arti a Ira? Arti edhe Ira. Arti edhe Ira? Hej, kushkove maj, kushkove? Kushkove? s'po të shohim, më, s'po të shohim. Mal, ti... Mal ju koncentru me hongër? Po, mal i qenë ka i uritur menzës pibresin, supën edhe... edhe pastat, edhe makaronat. Farina po më gjane bërë. Në albun, e na portokall. Edhe era këto po vjen portokall. Apo donë të një portokall me hungër, ma si... Malë, cilë njerë po e vrenë të masë shumë të? Po jo, nuk ka. Pullës jo, më do këtë kjo bashkë. Mirë që e vrenë adhe në asë i Makaronat e kanë temperaturë. Pashtëm, këtë kanë kona. Hajde, po të ndimoj unë e ty bashkë, po prejnë karotat së bashkë. Unë mësova. Hajt, veç kujdes, kujdes, se me thik nuk bën. Jo, duhet me dorën e djathtë. Me dorën e djathtë. Mal të regona për me pi një langë të shëndetë shumë. Qka duhet me qitë? Jo, qka duhet me qitë, po pse duhet me pi? Ha, mali, për shambull kë... Mal shumë thikë nëse unë brej shumë shumë. Qfar profesioni ki qef me pas? Edhe thika shumë e rëzikshme. Po, më ka të regu, që pa profesioni ki qef me pas, kjo sa? Po, ama futbolistat, nëse dojnë mu bo futbolistat, mire dhe të sukseshëm do... Do të pi perime. Do të pi perime. Perime edhe fruta edhe krejt. Do shta me fond fruta. Po. Edhe fruta, po, po edhe perimet bon mu pi. Po. Se mu pështjenc,
Se edhe karota këtë. Edhe karota është perime. Do me thonë peqesëm edhe karota. Po pihet prap se na e zimi bojmë supë. Po, po edhe e pihet shumë. Tash pi bojmë një smoothie. Një smoothie apo një lëngë të trash me peme dhe me perime. Tash. A hongre një mola? Hajde, a peqesim krejt këtu. Peqesim krejt këtu. Që ti malë, ndimoj punës? Që mali, mali është ka... Buna është shumë dilë se e mirë ka shpia, më ndimon shumë. Po, shumë mirë. Buna? A ki qef me ndimu mamit në shpia? Po. E, a të pëlqen ma shumë me maru mbëlsira? A di shka tjetër? Mbëlsira dhe sanë shëndatë. Tash duhet me pas kujdes se kemi qitë pak si shumë. Jo, kemi qitë pak si shumë, duhet me bo... Duhet mi hek do molla njëherë, i ashtojmë pak ma vonë, se kemi qitë shumë molla. Shushta. I ashtojmë atë pjesën tjetër ma vonë. Tash i ashtojmë do ujë. Mhm, në bëtë mani. Po, se bëtë e lëngshme. Edhe mbyllëm. Edhe ta me lëshojmë. Po, e lëshojmë, apo në dimën ti mu me lëshu. E kemi qitë pa isin, e ka emrin komodita. Komodita e ka emrin kja. Nutrifest, e pamin komodita. Ta është i veç që du është me shtip. Qështu, e? Nuk i kemi në rrim. A jetë të pak? Veç të pe. Tasha, pishtojme edhe atë pjesën tjetër? Po. Që është, pishtojme edhe pjesën tjetër. Mami. Jami, jami. Jami. Hajde, pishtojmë, qashtë, veç qashtë, gjuje. Edhe këto, edhe du të mi ashtu edhe pak uj. A peqesim pak uj, a peqesim qomshtë, cilën për darë? Uj! Uj me uj, okej. Po, veç nalja pak, Arion. Masi që te merë valën, këto perimet, perimet që jam të bukur. Edhe tjerat, këtë tash peqesim krejt. Edhe i luëm të mamë. Qështë, shumë bukur. 15 minuta. Edhe peqesim edhe pak këz uj. Dhe ta një përbyllim, a friksohë është tashë, a tutësh edhe një harë me të shtypë në shumë? Jo, s'po tutësh tashë të e kemë sua, po. A për shtypë? Ta shumë atë bukur këto, përpoj edhe një procedurë shumë dvogël. A përshë sa i bukur u bo me pikat kuqe. Qështë? Një qëto. Edhe një qëto. Opa! A... A kukna një barë kuzhinjiri a jo? Op, e bëna një kapim të vogull. E bëna një kapim të vogull. Kush pëdon që tash? Kush pëdon me pisë tash i parë? Hajde, pije pak shpejt në mali. Kush pëdon me pisë tash i parë? Me bunën bashk. Mas pas të sa? Pse? Oba, na ta ikim protokollin krejt, e hojmë tani. Ashtë e shishme? Ashtë e mirë? Bravo! Qa dush me thonë Buna? Buna? Falimin dhirit. E, dush me thonë falimin dhirit. Durata, përndu këtë makarona dhe që jam gati. Mirë, i... Ndërko që e presim pak dhiri sa... Po. Jën gati me i sërbu? Ja. Shkojmë me marketing edhe bëjmë i gati për sëllim.